Kompanitë që merren me eksportin e ushqimeve në Ukrainë tashmë do të duhet të regjistrohen në Regjistrin Shtetëror Agrar. Kjo sipas një vendimi të Kievit që synon shmangjen e abuzimeve si evazioni fiskal në eksportet e produkteve bujqësore. Vendi është një nga prodhuesit dhe eksportuesit kryesor të këtyre produkteve në botë, por zyrtarë vlerësojnë se deri në 1/3 e këtyre madhrave që eksportohen blihen me para në dorë duke mos paguar taksat përkatëse. Një problem shtesë është fsheja ose vënesa paligjshme në ndërgimin e pagesave në monedhë të huaj në llogaritë jashtë vendit. Sipas procedurës së re, me eksport mund të merren vetëm kompanitë që janë të regjistruara në Regjistrin Agrar, që paguajnë tatimin mbi vlerën e shtuar dhe nuk kanë borxhe tatimore. Sipas qeverisë ukrainase, një lëvizje e tillë krijon kushtet për parandalimin e abuzimeve dhe shkeljeve të ligjit në eksportet e madhrave, si dhe garanton mbrojtjen e të drejtave të subjekteve bujqësorë që merren me aktivitete ekonomike pa shkelur ligjin.